brati se je iš mumar, da kam tiruru nema, moram ti me da kam škruar. Ruta, bua. Brati se je ić muar, da kam tiruru nemar, moram ti me da kam škruar. Da duar, kam për se mar, da brati se je ić muar, da kam tiruru. Nori mirë mqesi, Rudina mirë mqesi, Nenatile mirë mqesi. Perëndia në këtë mëngjesi thot, unë ju dua, ju kam për zemër, Lindita mirë mqesi, Indriti mirë mqesi. Perëndia thot, unë të dua. Keta mirë mqesi, Keta shurda mirë mqesi. Faleminderit. Kam për zemër, të brakti se je i çmuar, të kam thirur unë temër. Perëndia ju njeh emrin, emër për emër. Unë të dua, kam për zemër, të brakti se je i çmuar, të kam thiruru emër, të rëm ti me të kam shkruar. Amen, amen. O Zot, faleminderit për këtë ditë. Faleminderit që ti na ke shkruar në dorën tënde. Faleminderit o Zot për shërimin që zbret prej teje. Faleminderit o Perëndi që ti je i mirë. Faleminderit që mirësia jote vazhdon për jetë. Faleminderit o Zot për gjithë stafin e kishës online Jezus Krishti është Zot. Faleminderit o Perëndi që ti e pata një ditë të bekuar, duke u shoqëruar me bijtë e tu Zot. Faleminderit o Perëndi. Faleminderit o Perëndi, njëri pas njëri o Zot. Të gjithë o Perëndi, dije kanë qenë një bekim kaq i veçantë për mua. Nadile, Klodiana, motër Shpresa, motër Manushaqe, motër Alketa, o Zot faleminderit. Faleminderit o Perëndi, motër Mira Gjeta, Era, të gjithë o Perëndi. Faleminderit o Perëndi që ti kërnohesh me bitë tu. Faleminderit o Zot që ata kanë zgjedhur të shërbejnë ty. Faleminderit o Zot edhe për stafin që ti do më shtosh. Faleminderit o Zot edhe që Manusha që tha po, edhe unë kam të shtunën edhe të djelën. Faleminderit o Perëndi. Faleminderit për gjithë se cilin Zot. Faleminderit për gjithë ata që kanë komentuar. Faleminderit për transformimin që ti po bën në jetën e motër Linditës, në Indritin. Zot faleminderit o Perëndi që ti do ta bësh Linditën kokën edhe jo bishtin. Faleminderit që ti e ke zgjedhur për ta transformuar jetën e saj. Faleminderit për faljen, faleminderit për zemrën false që ti ke dhënë, sepse vetëm shpirti jot i shenjtë mund t'i bëjë këto gjëra. Faleminderit o Perëndi për gjithë ata Zot, për gjithë ato vesh që ti ke hapur, për gjithë ato zemra që ti ke hapur, të dëgjojnë ty Zot, të pranojnë ty. Faleminderit për këtë ditë. Faleminderit që ti e i gjallë, faleminderit që ti e veprues. Faleminderit që ti je mbretmi mbretsh, faleminderit që ti je dashuria jone e parë. Faleminderit o Perëndi, ne të duam, të duam o Perëndi, të adhurojmë. Faleminderit o Perëndi, të duam me gjithë zemër, me gjithë mëmirën tonë, me gjithë forcën tonë.
sot na mëson Zot si të duam të afërmin tonë, por si vetë vetja, na mëson si të ecim me ty Zot në malin e shenjtë. Bekoje këtë ditë Zot, bekoje këtë kohë Zot, faleminderit që neve zgjuam edhe u quam në krahët e tua Zot. Faleminderit për gjumin e ëmbël që më dhe o Perëndi. Faleminderit o Perëndi për shërimin që më dhe. Faleminderit për prekjen tënde hynore. Faleminderit o Perëndi. Të dua o Zot, o forca ime, të dua o Zot, o mbret, mi mbret, o princi paqes. Në emrin e Atit, të Birit dhe të Shpirtit të Shenjtë, ne themi amen. Amen. Yllja dhe ti lindita, faleminderit. E Nadile po pyet si u gzit. Mirë më ngjesi Dori, po ju si jeni ande nga Korça? A është ftoht? Keta mirë më ngjesi, faleminderit. U bën tre veta që më kanë thënë yll. Kështu që ju jeni yje vet. Lavdi Zotit. Ylli i thot yll. Po të lindita thot të ngrita me dhimbje koke, po luta Zotit dhe dhimbja i ku. Wow, lavdi Zotit. Lavdia i shof Zotit. Unë mendoj që pikërish kështu ndodhë qëririmi. Në momentin që ne ja dorëzojmë Perëndis. Në momentin që ne ja dorëzojmë Perëndis. Ashtu si shtot motër lindita. Unë ngrita me dhimbje koke, ju luta Zotit edhe dhimbja i ku. Lavdia i qovë Zotit. Mirë më ngjesi Elda, mirë më ngjesi o Bekim. Perëndita shur, lutem për Eldën, lutem për fëmijët e saj, lutem për to, Perëndi. Faleminderit që ti je Perëndia që krijon gjërat të reja. Lutem në emrin e Jezus Krishtit, lutem krijo ti gjërat të reja, Perëndi. Krijo ti bekime të reja, Perëndi. Krijo ti forcë të re, ngushëllim të ri, o Perëndi. Faleminderit, o Perëndi, që ti ai që përtërin shpirtin dhe e çon në përshtigjet e drejtësisë. Faleminderit, o Perëndi, për dashurinë që ke për gjithë secilin, o Zot. Faleminderit, o Zot, që aq shumë na doje, aq shumë na doje, sa shkove në kryq edhe dhe jetën për mua, edhe jetën për Eldën, edhe jetën për Erin, edhe jetën për Dorin, edhe jetën për Udinën, për Linditën, për Indritin, për Dorinën, për Anifën, për Gjevairën, për Dallëndyshën, për Linditën, për Nënadilen, për të gjitho Perëndi. Aq shumë ti i doja, aq shumë ti i doja, Perëndi. Ndaj të lutem në këtë mëngjes, ri për të rije marrëdhënien tënde me gjithë secilin, Perëndi. Laj me gjakun tëndë, me mirësin tënde. Amen. Më dërda në dyshe falem derit, e bekuar qofshe dhe ti për jetë jetëve. Të bekoj në emrin e Jezus Krishtit. Falem derit dhe për komentim. Aleluja, aleluja, lavdia i qofë Zotit. I thash Dorit, si është koha ande nga ju? Unë doja që të udhëtoja të vija ande në Bilisht, po kur pash kohën që ishte aq ftohtë, thash jo, por i këtu ngrot, po marr veten me thmira. Edhe dia isha duke u qetësuar edhe duke kaluar kohë me Zotin, po që u knaqa. Po që u knaqa aq shumë me intervistën e motër Manushaqes. Sa bekim, nuk e di për juve, po për mua ishte kaq shumë bekim. Ishte dëshmi e gjallë e Zotit ton, lavdia i qofë Zotit ton. Por natën, doja të flija, një vesh, dëgjoja motër Alketën, një sy mbyllur kështu. Edhe doja të flija, edhe doja të dëgjoja motër Alketën. Dori thot është sa ftohtë thot, por neve i fusim një druh zjarit edhe jemi në terezi. Ne këte që s'kemi sobë, kemi vetëm këshu kondicioner. Lavdi Zotit.
ka një kohë në fakt, edhe e ka kohën e vet, tani është ftoht, po. Ça ti bëjmë që nuk na pëlqen i ftohti. Edhe diçka tjetër që do thoja, kam qenë në një konferencë, edhe dje në fakt më është kujtuar, kam qenë në një konferencë, edhe thjesht kjo konferenca kur ndryshon kohat, zakonisht mua më dhimbte të fytyrë, se tani nuk më dhe më, lavdi Zotit që Zoti e ka arrit për të rirë edhe e ka shëruar fytin tim. Edhe thoja, kur po këndonin të gjithë, e dhe unë thosha, wow, edhe unë dua të adhuroj edhe të këndoj, edhe fillova duke kënduar, edhe sa më shumë flisnja, më shumë më dhimbte të fytyrë, sa më shumë këndoja, më shumë më dhimbte të fytyrë. Tash jo, unë nuk ndalem, edhe thash, në njerë dashuria është edhe sakrificë, kështu që unë nuk ndalem, do këndoj për Zotin, edhe do të adhuroj për Perëndin, edhe dija shkruar një ndër motra tona, Ana, ose që Zotit ta bekoj Anën, ta bekoj punën e saj, lavdi Zotit, transformimin që po bën në jetën e saj, lavdia i qof Zotit. E di, janë disa njerës, që ti njef më përpara edhe kur e shikon se si Zoti punon, thua wow, lavdi Zotit. Është vërtet për të thënë wow. Edhe tha, hash dikush nesë në mëngjes për të më zvendësuar, thash, po e thash nëse s'ka njëri tjetër, jam unë. Edhe një mendje thoshte, po ku do qohesh ti në mëngjese? Ndoshta do jesh i çik paqe, thash sido që të jem. Unë jam gati për t'i shërbyer perëndisime. Ishte një grua e moshuar. Edhe ajo, mirëmëngjesi e dashur, mirëmëngjesi gjithë ju që na u bashkua tani, Zoti ju bekoft. Mirë se na erdhët. Ishte një grua e moshuar. Edhe ajo ishte në karrocë, edhe ishte në shtëpi. Edhe thoshte, "Okej, si ta gjej një mënyrë që unë t'i shërbej Perëndis?" Si ta gjej unë një mënyrë për t'i shërbyer Perëndis. Edhe, e di çfarë bënte ajo? Kishte telefonin, merrte në telefon edhe i fliste të gjithve atyre që fliste në telefon, i fliste për Jezus Krishtin. Thoshta e dini, Jezus Krishti është Zot edhe mbret, Jezus Krishti është ai që ndryshon jetën tuaj. Edhe në një moment kishte marrë në telefon dikë që sa kishte qenë për gati për të vrarë veten e tij. Edhe ajo e kishte marrë në telefon e kishte thënë dëgjoj. Tek Jezus Krishti ka shpresë, ka jetë të re. Jezus Krishti thot çau edhe ha. Edhe ai thot fillon duke qarë edhe thot wow, ku e di ti situatën time, sepse unë tani isha gati duke i dhënë fund të gjithave. Kështu që në çdo situatë ku jeni, dua t'ju them që në çfarëdo lloj situate ku jeni, në çdo situatë ku jeni, Perëndia do zemrën, Perëndia do mendjen, edhe Perëndia krijon vet iden, nëse juve keni dëshirë për t'i shërbyer Perëndis. Keni dëshirë thua, okay, një orë në ditë unë do e le do lutem për dhorin, për Eldën, për Gjevajrën, do marrë këta të tre. Do lutem edhe do agjëroj, do t'a heqë vetëm mëngjesi. E do t'i mbaj këta të tre në lutje edhe do t'i pyes, si mund të lutem për ty? Si mund të lutem për ty dallën dyshe? Me siguri, motër dallën dyshe do thot lutur për djemët e mi. Okej, për djemët e tu, po për ty si mund të lutem? Mi kën interneti? Jo. Më dëgjoni mirë? Motër Arta, mirë mëngjesi. Si je? A je mirë? Si kalove? Motorarta na shkruan, mirë mëngjesi, o dritë e bekuar e Perëndis, Zotit të bekoft rrugën e Amerikës, motra ime, mu bë zemra mal kur pash biletën tënde. Amen, amen, lavdia i qof Zotit. Çfarë i kemi kërkuar Perëndis, o, di çfarë mendonja kur ishte fundi vitit, që nuk isha live me juve, edhe di çfarë mendonja, thëja, mu po çfarë i kemi kërkuar Zotit,
edhe gjitha gjërat na i ka plotësuar këtë vit. Lavdia i qof Zotit. Gjeni Zotit bekof shumë, të duam shumë. Zotit bekof edhe ty, motër Gjevaire, edhe gjithë familjen tënde. Rutina mirë mëgjesi. Te nga fjeri, thot Lindita. Te nga fjeri, thot. Kur do vish motër Genta në fjerë të takoemi, se edhe motër Dilja do vitë në takoj mua dhe në tritin. O, oh, lavdi Zotit. Të vi, sa ande nga fjeri, ande nga lushnja, tani më duke si lagja ime. Paqe edhe për ty. Ups. Do ikim me Zotin para. Po pa tjetër. Hajde motër Lindita, mirë se të na vish. Punon telefoni. Të gjejmë neve këshu njerës që duan të vinë live, lavdi Zotit. Shtypet e jeshilja. Më dëgjoni mua? Përshëndetje! Mirë mëngjesi! Oh, lavdi Zotit, oh Zot faleminderit. Mirë mëngjesi e dashur, Zotit bekoj, oh Perëndi faleminderit. Lavdi Krishtit mburoj rreth teje dhe fëmijët e familjes tënde. Perëndia çdo lot, ta kthej në lot gëzimin e jetën tënde, në emrin e Jezus Krishtit. Motër Genta, përshëndetje. Përshëndetje, dashur. Uroj gjithë motrat që janë këtu dhe vëllezrit, sepse ndihem shumë dhe prekem shumë dhe ndihem më çliruar kur ju kam juve, kur dëgjoj për Zotin. Lavdia i qof Zotit. Sa e mrekullueshme që je, sa e bukur qënë ke i herë. Bi i mbreti. Vetë Zoti na ka krijuar. Amen. Sepse ai e ka thënë shumë bukur që ka krijuar yjet, qiellin, ka krijuar çdo gjë. Amen. Ashtu sikur na ka krijuar dhe neve. Amen. Ashtu sikur dhe ne do të ja trashëgojmë fëmijëve tan. Amen. Unë quhem Lindita Lamaj nga mjemri babit. Dhe jemi 5 motra 3 vëllezër. O, lavdi Zotit, jeni me jetë. Dhe sa kemi qenë, do me thënë të pamartuar, kemi qenë shumë okej, okay, shumë ish, do gjë shkonte e mirë. Dhe aktualisht, unë martohem me djenin e prindërve, në moshën 23 vjeqe. Dhe ish bashorti i më lësh 7 mueshet e dere babajt, edhe ikën, me një tjetër. Motra ime që ishte më e madhe dhe dhe më thanë e dinte se që ishte të qenurit nën. Dhe më merë dhe më të shumë për para derës martën i tjetët që unë këtë fëmi të ahiqe. Kundra vullnetit tim. Nuk e di më dëgjon apo jo? Të dëgjoj shumë mirë. Po. Edhe doli doktoresha, ku ta qoju në të tha? Ajo vdes për vete, 7 muaj, që e kishte provuar vetë, se çdo të thoshtë. Kthehemi në shtëpi, më thot, kur ta lindësh fëmijën, fëmijën do ta lësh maternitet, dhe ti do bësh emër tjetër për tjetër. Ishte një gjë e keqe që nuk na kërkoni kartat e identitetit, ke parasysh ato maternitet, se kam lindur në 94-ën. 21 nar, të 94. Dhe kur vjen puna, e linë së fëmijën,
Unë, pra ndaj thash motor diles më përpara kur kemi folu me motor dilen që tha ka ditë linjen. Unë nuk e kam, unë e kam në dy qershor. Dhe është vetëm ai pozicioni që unë kam parë kur e ngrenë kështu, do më thënë. Vetëm atë figur ka. Dhe a që lutem ati Zotit njës për njës, ndrek, ndak, nuk përtoj, nuk përtoj, që më datë 21, a i bërë 28 vite. Ama 28 vite, këta sytë e mi nuk kanë shteru. Nuk shterin. Nuk shterin. Unë nuk e di, ndoshta Zoti e do që ai mund të ketë, mund të jetë bërë dikushi që mund të ketë njohur Zotin. Mund të, diçka do më thënë që Ti jetë bërë. nuk e di do me thënë ku është fëmija, ose ti bërë ashtu si shtë motra. Absolutisht. Dhe Absolutisht jo. do t'i Nuk futemi kish. kërkimet. Dhe doja të thoja më tërgenda që fati më i mirë ishte që unë nuk e abortova, por e sola në jetë që ai po shikon, si mua që po shikoj këto mrekulli, po shikoj barat, po shikoj arë, po ndjej njerëzit që flasin, që bëjnë për Jezusin, çdo gjë. Do me thënë, e ka momente, do me thënë, ne kemi thënë që lëre të kaluarën me njën, shiko për para, por është prapa ajo vorbulla, do me thënë, e të qenurit nën, do me thënë, nën e birë. Dhe po ta shikosh, unë edhe pse kam sjell në jetë dy fëmijë të tjerë, vendin e atij mua nuk ma zvendëson kërkushi. Por Zoti ai që më mban gjallë deri më sot me shpresë se Amen. një ditë unë do ta takoj. Se Amen. një ditë do ta takoj. Dhe doja të thoja që të ndaja me ty motër Genta dhe me të gjithë motrat dhe vëllezrit, unë që e kam njohur Zotin, motër Dilja ka qeshur me mua, që ka unë kam qenë në një stres të papar. Unë e kam njohur Zotin rastësisht. Një motër ka qenë në besim dhe ajo ishte e sëmurë dhe e vdiq. Edhe vdiq. Kur erdhi puna, vajti pastori, doli për para dhe po fliste, Zoti kshu, Zoti ashtu. Edhe u po kjo qash, me thë shumë, qa prifta hodgjë, për qa ka ardhë, do me thë nisha, nuk e kisha ide fare dhe nuk e dija se qëfar ishte, kupton? Edhe kur vjen puna i themun, më thot njëra muash se do flasim bashkë. E nese, kur ikim neve, dali, më thot mua kjo, këtu, më thot mua jap numrin e telefonit të edhe do të, kur më sjell mua kjo të sa psalme, të sa ku i dija unë që ishin psalmet, e të sa ishin këto fjallë të urta, unë fjallë të urta dinim nga këto, papullorqët. E mirë, kur takoj mu me këte, i më shkruan kjo, më thot hajtë e dilë në filan, me e vemine, që do bëjmë, thashur një, dy veta e, punë e madhe, dhe që do mbej që mua, dhe do mbej të famshme në botës. E nëse, vetëm, ku shikoj brenda unë, një 100 veta po, edhe të tërë këshu ata, këshu, ullur koka e duar për para, kujt për i falem këta, thash, më i hoqë, sa po priftit, shko, më i thash, ku më ke sjell, thash, një të marë, të i ka në përshkallë, me vrapë, dola i ka, nuk viju, thash, unë ikë, më më thirë me, hajde, më i thash, se do këna, kështë, hajde, thash, i tha një motër, lere mos e mirë me ashtu, tha se do shumë që cita dhe marim prapë, tha erën tjetër, më shkruan prapë që mua, vemi prapë të djelen, ishte, vemi prapë djelen tjetër, hidhni lek ati e brenda këto, i tha shumë, për qa po hidhni lek aty, tha shumë, për ke, për priftin a për hoxën, tha shumë, prapë fillohet me këto i ve, tha shumë, e nene, pasaj ku fillon me këngë, ishte me forta, unë në muzikë kam patu, unë kam qenë me fleta lavdërimi në shkollë, kam mbaruar dhe shkollë në mesme, dhe sot që umblet bidona kanaçe me ngritjen, i këndojmë Zotit kur ikim. Dhe këta njerëzit na shikojnë dhe thonë kanë ikur nga mendja. Me thënë, në unë me ngrit i këndojmë brohorisni Zotin me gëzim, ai është i denjë për lavdërim. Edhe çdo lloj këngë do me thënë, nuk ngopem sekunduari, nuk ngopem sekunduari. Edhe kur filluan këngët pasaj, kur filluan këngët tash, wow, po pas kam ardhur në një vend tash ku kam dëshirë që të këndoj tash. Pas kam ardhur në një vend që unë duhet të këndoj, kam dëshirë të këndoj. Dhe pastaj duke ardhur po këndoja, po këndoja, edhe i ndriti ma bënte kur i flisja unë i ndriti, kur fliste pastori më thoshte mua, pusho se po flit pastori, më bëj lafesh, ma bënte i ndriti. Ka qenë shumë besimta, i ndriti jashtë mase ka besuar. Në moshën 18 vjeç unë nuk e di çfarë mi ka ndodhur atij djalit. Çfarë mi ka ndodhur atij djalit unë nuk e di. Unë nuk e di çfarë mi ka. Ka ndryshuar 360 gradë. Ai ka qenë shumë prefekt. Shumë.
Po kur të them shumë donte qetësinë, që ai të dëgjonte dhe thoshte xhaxhi, çfarë ishte ajo fjala se unë nuk e kuptova. Dhe herë tjetër më tha mua, ti mami, do marrësh një fletore, do marrësh dhe një lapës, do marrësh dhe Biblën dhe do shënosh. Çfarë mësimi mësuam sot? Do me dhe në të tëra, qëfar pliste pastori, a i donte të gjitha të rreshtuara, që unë kur të vete në shtëpi, ti mi thua shti. Ka qenë shumë, shumë, Indriti ka qenë super. Indriti ka qenë super, edhe pse tani, do me thënë, Indriti ka problemet e veta, pra punë, do me thënë, ja kam ashtu. Dhe, kur vjen puna tani, më thotë që motra, hajde t'ikim. Nuk iki, thëmë, do rri këtu. Ku do rrishë, më e thotë? Këtu, i thëmë. Do me thënë, nuk doja të ikja. Nuk doja të ikja. Jo, nuk më bëni këmë të ikja. Pasaj, a di që ne ka bërë Indriti një? Ne ka qua në orën 8. Në orën 8, ka qenë behar. O ajo fillon dhe 10:30, ne në orën 8, atje. O birë thë shora 8, shumë mirë thë. Ha Biblën, pregatitu, që kur të vi, gjatë atje të flasi, ti ti është gati, të dishe dhe ti thë. 2 ore gjys ne kemi pritur. 2 ore gjys ne kemi pritur te derat e shkallët për jashtë. Kush më shikon te mua, zot, zot, zot. Ora 8 i mëngjezit. Imagjino, unë e kisha 5 kilometra larg. Do me thë shtëpin. 5 kilometra larg. Edhe në orën 8 ne kemi qenë atje. Edhe thoshte, et, nëziton, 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 hidhi këmë ti. Do me thë një bëndë e shua për sekund. Izi, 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 thoshte, hajtë se ikën. E duka këndua rrugës. Duke kënduar, mbyllë sytë më thoshtë e mua kur lutesh, se unë bëja këshu, do me thënë që e shikoja që do më thoshtë, unë ja bëja këshu, sytapu. Jo, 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 mbyllë sytë, mbyllë, mbyllë më se ja bëj zotit me ile, ose kur i mate shandoj një herë, të shikon zotit thoshtë, jo me dorë thoshtë. Do me thënë, ai ka qenë, ai fëmi ka qenë super për mua. Edhe më ka thënë që unë kur të vete në moshën 25 vjeç kam për të martuar dhe kam për të shërbyer Zotit. Unë nuk e di çfarë do të ndodhi ndonjë mrekulli në moshën 25. Nuk e di, ndoshta Zoti do të bëjë ndonjë mrekulli. Ndoshta Zoti do të bëjë ndonjë. Amen. Mirë, po mua më vjen motor Genta që kam qenë në një kishë dhe ishte një motor. Ishte një motor dhe martonte djalin. Dhe po shpërndante ca fletushka. Domethënë dasmë ku ta diu. Nes. Dhe po thoshte ti do dilni nga kisha, do ikni se nuk ashtu. Edhe i thash, më fali, thash, më fal, a është Zoti ky, thash, që bën dallimin, thash, që ti do rrish dhe ti do dalësh? Pse e bëre këtë gjë? Pra, ne duhet të jemi të barabartë në kish, sepse Zoti na do të gjithve, pa dallim race, pa dallim feje, pa dallim, domethënë ngjyre të tërë, na do të tërëve. Pra, nuk duhet që motra që janë më shumë në besim, të përçmojnë, të përçajnë, sepse të shikosh sot ajo kish është bërë pa 20 veta fare atje. As 20 veta nuk pse ka nikur të gjithë, ka nikur të gjithë, sepse ja unë jam, unë dalu, jo me zonjo, jo me motër, jo, ti je për vete, unë jam për vete, unë vi për vete në kishë. Unë vi për vete, nuk vete për asnjë, unë vete për Zotin, në rast të pare adhuroj me shpirt, me dëshirën time, sepse jam një nën e plagosur dhe dua që zemra, boshlleku im, të ndjeja të kënaqësinë, do me thënë. Që mua më ka munguar dhe më mungon. Unë kur u shikoj juve, shikoj motor dilo, shikoj ty, shikoj motor shpresën që pletaj që më, që them, ata kem të qetsin e motor gjendës, ata kem të qetsin e motor shpresës, ata kem të qetsin e motor diles, të harmonin, të gëzimin. Do me thënë, ndihem, sepse unë jam vetëm e djalin. Do me thënë që erdhën dje, do me thënë, erdi dje një kushurira ime me gjithë qupën, A që kam folur, bëra dhe drekën, sa po ti nuk ke që është do na i bësh, Zoti thash, do bëjmë rekullit, që pun keti, thash, unë e di, dhe shpejt e shpejt bëra një pilav me mish, një salat, një tuti, një tuti, edhe po flisja, nëse ju keni dëshirë, thash, dhe vini me një zëmër, thash, unë do të flasi, thash, për Jezus Krishtin, sepse a i ma ka dhuruar jetën, thash, dhe unë kam qenë ajo grua që kam tentuar të hidhem nga kati peste dhe për poshtë. Dhe unë kam qenë ajo grua që kam pirë fotoksinën, dhe më në thunë, thash, por jo mërë zot, jo, thash, pse duhet i bëjmë këto? Pa dale të lutem njërë mërë zot, kush janë këta? Dhe faktikisht nuk kam qenë unë, po ka qenë demonët ata.
Pra, jeta ime ka qenë një luftë shumë, shumë e madhe. Dhe marrë vesh për babin tim që pëson aksident. Vëllai e mbulon. Unë vetë jam në shpirë që unë nuk dua mashtrime, nuk gënjej dot, sepse gënjesh pra del në shesh. Unë jam unë ta them një të vërtet në sy. Pse vëllai im duhet ta mbuloj që baban tim e goditi makina? Pse vëllai im nuk merr telefon sepse nuk kam njohur të vërtetën? Unë i kam falu me gjithë shpirt, me gjithë zemë. Po Zoti ai që fal, ai që na fal dashuri, hire dhe mëshirë. Amen. Ai është Zoti i madh, ai është Zoti që na ka dhënë jetën. Dhe ai na di se ku... Mua më pëlqen një varg shumë bukur ku thot, lum ai që do të kaloj në të ngushtën, sepse në fund të tunelit të ka një dritë. Dhe Amen. Është shumë e bukur, lum ata që e mësojnë fjalën, lum ata që e mësojnë dhe lum ata që ja u përcjellin të tjerëve, sepse janë shumë veta të pashpëtuar, se po të shikosh i kenë për kafe gjithë ato femra me mini funde, e me çadotie, me fjalor shumë të pisët, e çadoti, e të shikosh ti, e të i kontruri o Zoti i madh. Vete të dyqani bukës, isha marrë dhe Biblën me vete, isha hapur dhe telefonin. Më tha, më i thash, mirje motër, tha kjo, po që të them, më i thash, po zot, po mirë, ma unë këshu e kam, thash, unë motër them, thash, edhe ishte hapur kjo telefoni dhe po prit, nuk e di kush po flisë, sa, kush po flet, më tha mua, i thash, unë, është një motër po flit për zotin, thash, unë, dhe është super motër, thash, është shu lull, i thash, ta pish, këshu, thash, ajo, djeti, më tha, ajo, tha, do i është këshu, tim, tha, jo, thash, unë, jo, thash, unë, nuk jam, thash, unë, ja, thash, unë, shikoj, që nga me të vërtet e bukur, tha, e ka bërë Zoti, tha shumë, dhe ti e bukur, tha shumë, kësaj, a jo, u shkrisë që e shuri, u shkrisë që e shuri, nuk e ti, po Zoti, unë dua që Zoti atë të ta përdori, do me thënë, dhe të jetë, do me thënë, sepse ajo shërben buk, do me thënë që u jetë të tjerve, që shpërndan bukur në fur, e dua që ajo të jetë dritë në sy, në e, njerëzë dhe në sy të Perëndis, do me thënë, sepse po shikojmë për tëtë. Po, edhe kur merrnin tani se më kujtua buka, kur merrnin këto te kisha, merrin bukën këto. Se që unë hengre bukën e priptit asaj, mo, që si më të shoj, merrin verën. Qa more, më dhe, s'ke verë shpitit pishtë, shumë, hajtë ja punë të sa, dhe, se ka dyqani plot. O, bo, bo, më sa mua, që më gjeti me tyja. O, bo, bo, ti më prure, thash, ti më nëzit në situatë, thash. Edhe kur ka ardhur puna, sot e kësaj dite, unë jam borxhli Perëndis. Jam shumë borxhli. Perëndis që se kam njohë më përpara. Që se kam njohë më përpara. Këngët, adhurimet, janë shumë, shumë të bukura. Janë shumë, shumë. Mua më ka preko shumë motër manushatje, sepse tha që jam nga fjeri. Sepse dhe unë nga fjeri. Dhe më ka preko shumë e dëshmin e saja. Sepse unë e përjetova vetë, edhe pse isha nda nga ish bashkëshorti. Bashkëshorti im dërrojet 28 vjeqë. Me kancë në mushkëri dhe me tumor në mëlqi. Dhe prandaj ndriti e vuan dhe pak të. Dhe me thënë, ajë në 13 janar bëri 6 muaj. Edhe e ndjej shumë, do me thënë që e ndjeva shumë dhe kur e qonë në spital, thash, zot, thash, ti e di, thash, ti do bësh gjithë, dhe vajta nuk isha frikë, mora djalin, vajta në spital, i bleva, kompostoj gjëra, edhe ja të qova, dhe po e shumë, e shikoja që ai sytë nuk shikonte, dhe thash, zot, bëj një mrekulli, thash, që shpirtja ti, thash, edhe ato lotët vuhe, dhe shpirti ati i thoshe gjithmonë me vete pa nxjerr zërin se ishte në spital në urgjencë, edhe thash që shpirti ati i thash të prehet në paqe, ama ishte nga 60 kile njeri, a i mbeti 10 kile njeri. Do me thënë, edhe pse nuk më lejonin, mua më dha Zoti forcë, kurajo, dhe u futa brënda, dhe u futa brënda. I thash, për para do t'i iki, thash, lëreni i thato vita. Dhe vajta, dhe djali e takoj, e puthi, dhe më thamë, mami tha, balli ti është i ftohta, unë jam e sigurta për një gjë, sepse babi im tha, do të ketë Zotin pranë. Dhe babi na shikon nga qelli. Dhe i thash, babi nuk do që ti të mërzitet tash. Babi do që ti të jesh i lumtur tash. Amen. Do me thënë, edhe pse ishte ajo që unë kisha 3 vjetë, sepse unë jam dhënuar 15 vjetë. Me rri pantallonash, me grushta, me shqelma, nga i zhvjerri, nga bashkëshorti që më ndërroi jetu, do me thënë, kam qërë shumë shumë e sërmua. Edhe nga motra ime, më ka goditur këtu, më ka shkaktuar, shiko,
më ka shkaktuar, do me thënë, hemoragji të paparë. Mi nëzirë të fëmijët jashtë. Mi ka nëzirë fëmijët jashtë dhe më ka goditur. Më ka goditur mua, motra. Dhe, unë, a ju kalon në trotuar, unë e shikoj të dhe unë atje kaloj. Dhe i them, mos fol, motra ime je, e mire ligja motra jote, e mire ligja motra ime, mos arro se kemi dal nga një nën, nga një nën nga një baba. Me thënë, ka shumë, ashtu si që motër dilja thoshte, pendo, lutu, fali, prap, në të veproj zoti, që t'ja mbushi zemrën e saj me gëzim kundra meje, jo me mlef, se ne nuk na do bota. Mua më do, Jezus Krishti, lërë të marri a i kontrol në jetën time, lërë të marri a i kontrol në jetën time. Unë s'jam askushi para zotit, po, askushi nuk jam në këtë botë. Askushi. Dhe tjetër motër genta, kalon një motër genta që ka besuar shumë, është pakëzuar, unë prandaj se e motër genta një gjë, që nëse kam gabim, më thua, kur motrat ose vlezit pakëzojnë, pakëzimi do të thotë që ti mban një barë, do me thënë, mban, ke një përgjegjësi më të madhe. Ajo motra kalon, do më thënë, është pakëzuar, është bërë, është martuar me të krishterë, dhe nuk fletë. Dhe unë i themë, gjeni pëse s'fletë, folë, ka qënë me një shoqje, para dy ditësh, ka këthyër kokën, edhe ka iku. Dhe thashë, zotë, po hapja more veshët, hapja more sytë të shikoj kush jam unë, dhe mos të marri rrugën e botës, më duket se a ka ndryshuar, a nuk e di, po ka qenë me një tjetër, ishe me një vajzë tjetër, dhe nuk e di që ndodhë, kur ti ke besuar, kur ti e pagëzuar, kur ti ke bërë çdo gjë, kur ti ke dëgjuar për Krishtin, kur ti e ke parë vetë dorën e Zotit çfarë ka bërë, çfarë faj kam unë, çfarë faj, unë atë punë kam, mbledh bidona me djalin, atë punë kam unë, sepse më ka lidhur këmbët ai, jo se nuk dua unë të unë punoj, të bëj unë byre kur të vish ti, e të bëj unë baklava, që ti ti marrësh andej me vete, e ty do t'i e të bëj unë të papara, këto duart e mia nuk lodhen kur, këto, që unë i puth duart e mia, mëngjes për mëngjes ku ngrihem lajsu dhe i puth dhe them, falemderit Zot, që më ngrite sot, falemderit Zot që më ngrove zëmën sot, falemderit Zot që flejta sot, dhe jam ngritur me një dhimbje koke dhe po thosha, o Zot, më liro, më çliro, unë e di që kam shumë njerëz që më sulmojnë, por ti i di edhe fijet e flokëve se sa unë kam, dhe po të shikosh, ky floku im, unë jam 52 vjeç që i bëj në dy qeshor, ky floku im nuk ka asnjë sinj, fare, dhe gjitha të halle probleme që unë kam kaluar, falemderit Zotem që më ke mbajtur këte, që s'më ka ikur kjo. Dhe është ai që kujdeset. Dhe e di shumë mirë që unë çdo hap që hedh, ai është aty. Që unë çdo fjalë që nxjerr, ai është aty. Pra kam thënë, Zot, merr jetën time ti në kontroll. Më çliro ti nga çdo sulëm. Ty të përkras, jeta ime të përket vetëm ty. Dhe do të luftoj sa të kem frymë, sa të kem jetë. Vetëm për indritin, vetëm për atë djalë që unë dua ta shikoj vetëm një herë, unë nuk dua që ti prish lumturin atia. Ai djalë ka ardhur në jetë në 21 janar të 94-s, dhe se e mos Zot, ma letëso datën 21, po e di që data 21, çdo datë për mua ka qenë shumë e rëndë, shumë, e pa përballush me dot. Dhe çdo njerëz që më shikon i thoshin çfarë ke që qenë, të lutem të sa kalo hec më lër. Dhe unë nuk e mbaj dot se unë e nxjerr me të qarë çdo gjë që kam. Dhe një herë nuk më harrojt, kam qenë shumë sëmur, shumë. Mora një vëlla që kisha në kish, e mora në telefon me numër dhe më thotë çfarë ke. Dhe kam qarë sa se ke idem, nuk e ke idem. Dhe po i thosha, po më dhem shumë koka, shumë. Dhe më tha, hape telefoni lërë dhe unë do të lutë. A i ka bërë një lutje 4 orë, 4 orë dhe mua më kishë zënë gjumi. Mua më kishë zënë gjumi, 4 orë. Se unë e kam një dhimi kokët të papar,
kur më zë, e kam edhe më të vërta, më të vjela, sepse e kam me sfenozit, me ulqër gastrit nervore, me duodenë, me spoliatroz, me oposteroz, do me dhe kam çdo gjë, do me dhe që këto janë bërë plagë në trupin tim, dhe më kap shumë keq. Dhe kur erdhi puna mua më kesh zënë gjumit, dhe djali më tha, mami erë tjetër kur të dhëmi koka, mere Biblën, mbaje para të zemla, sepse është Zoti ai që unë nuk e di, ai ka momente që të prek me fjalë, ka momente që të prek me fjalë. Indriti, o Indrit, Indrit, hajde pak, edhe po ta shikosh, po ta shikosh, ai është plot energji, është nga zëlluar, është shumë nga zëlluar. Ai në sytë e ti shkëllqen një shkëllqen, unë i them, ti ke sytë mami si ulliri, më thot mua, si kush maj? Si u liri, unë i kam sytë, thot, sepse mi ka bërë Zoti, nuk mi ke bërë ti, mi ka sjellë Zoti. Dhe unë i di, thot, çdo pjesë të trupit tim, thot, Zoti mi ka bërë për të parë, thot, unë do ma ka parë për të nuhatur, gojën për të ngrënë, veshin për të dëgjua, ai është çdo gjë komplet, ndryshe, ndryshe nga unë. Do me dhe në ka momente që ai të nga zëlen. Unë njëherë isha duke iku me të për të mbledhu, nuk e di që shkrep, nuk e di. Dhe sa, a me sa, arro me sa? Para kam kryqin, brapa kam botë, unë brapa s'do të ktheheme. Pasaj, ujin e ktheve në verë, hape sytet të verë bërve, nuk ka asnjë si ty, asnjë si ty. Pasaj, bërë, i madh është Zoti, i fort është Zoti, në mes të rrugës, ku ne mbledhim bidona, kanace, në mes të rrugës, atë dorën grush, i madh është Zoti, i fort është Zoti, po më i pasot i fort jam, thot si Zoti, edhe dorën këshu, ha, grush, po të them, shpërthen, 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 kur këndon a i shpërthen, shpërthen, nuk e di ku e gjena a i, ku e gjena a i gjithate, dhe unë i bëj pyetjen vetes, Zot, Zot, unë të këty gjej fuqi, unë të këty gjej dashuri. Zot, nëse unë kam më katuar, jam ulur në gjunjë dhe kam thënë falem Zot, falmi gabimet e mia. Dhe ka qenë shumë e bukur kur ai është ngritur në mëngjes dhe unë sa kisha hiç mendjen. Mendja ime diku ku fluturoj, nuk e di. U ngrit në mëngjes dhe tha: "Dale, dale pak sa se si e lutur Zotit." Tha: "Hej, thashun, hajde." Dhe jemi ulur këtu te kjo. Dhe kjo si xhadia që ti shiko, e shullur dhe ka thënë, mbyllë e sytë, më ka thënë mua. Edhe unë kështë, mbyllë me mbyllë, ta më bëj kotë, mbyllë se zdo të zotë e shute. E mirë. Edhe ja bënte, ati unë që jenë në qielë, u shenë të rovë të emri ytë, ardhë mretëria jote, u bëvullë në të ytë, si në tokë dhe në bukën e përdicëm në në i falë, ashtu si që u falin fajnë pajtorve ta, mos në lërë të bijem në tundi, po në sliro nga i ligu, sepse jotja është, nge si pak të hemë, jotja është fuqia dhe lavdia, sa shumë, amen, amen, sa së e mirë, sa, amen, kjo është zoti jonë, sa, kushta dha bukën ty, sa, që ma prure mua, kushta dha ujnë ty, sa, kushta mësoj ty, sa, o, nuk e di, a i është i papar, a i është i papar, nuk, do me thënë, është shumë, e kërkon shumë, po do me thënë, unë kam Biblën, unë nuk shikoj, do me thënë, me shkronja të vogla tani. Unë nuk po gjejdot një Biblë me shkronja të mdhaja. Me shkronja të mdhaja nuk po gjejdot. Edhe unë vetëm që unë dje këtu, kam dje kur dhe tek pastor Akili, Akil Pano. Edhe ati ka qenë një mrekulli për mua. Do me thënë, ne jemi futur, do me thënë, në 2006. Kur vajza ime ka qenë 10 vjeqe. Dhe ajo ka besuar shumë, dhe ajo ka besuar shumë, por është rebeluar jashmase. E la fëmijën 16 muajsh dhe iku, e morë nga Italia e qua në Zvicër, dhe unë nuk kam më fuqi të flas për atë, ajo është bërë tjetër njeri, ajo është bërë tjetër njeri, tjetër njeri. Unë i flisja për baban, ajo thoshtë e kam daj, nuk e kam baba. Ajo është bërë tjetër njeri, e kështë në tjetër njeri. Prandaj, emri sa ishë Ermira, prandaj do doja që të luteshim për atë motër Genta, unë e di që në grup jemi shumë, dhe Zoti bën mrekulli, të lutemi për atë që ajo të kthehet, jo për mua, sot asaj ka vajtur djali 7 vjeç, dhe jo më kotë, unë zgjes nga fjalët e Mateut, se aje ka emër Mateu, unë doja Samuel, po ja që emri ti u vu Mateu,
Prandaj unë kënaqje me emrin e ti. Kënaqje me emrin e ti. Sepse është një gjë vërtet që u zgjodh nga Bibla. Që u zgjodh nga Bibla. Dhe unë jam e sigur që një ditë Mateu do të bëhet biri Perëndis. Dhe ai do të kuptoj të vërtetën e ti. Dhe ai do të bëjë dikushti. Le të lutemi motra Genta për Ermirën dhe të gjithë motra dhe vëllezërit që janë këtu. Kemi shumë komente, edhe Esmeralda thot unë jam nga Fieri, edhe motër Arta thot unë dua që motër Lindita të lutet për mua, edhe thot të gjithë unë një shumë bekim, e nga Dila thot e shikoni se kush është motër Lindita, e shikoni. Të gjithë të përgëzojnë edhe unë të përgëzojnë për guximin, për dashurin që Perëndia ka vendosur të tyre, për gjithë gjërat e mrekullueshme që ka bërë dhe do të bëj, sepse Perëndia do të kthej çdo lotin tonë, do ta kthej në gëzim. Ai ka parë lotët e tua dhe unë... i ka mbledhur. Kështu që do lutemi edhe për Ermirën, për Mateo. Unë më tërgenta them, o Zot, them unë, kur do gëzihet, kur do vi mëngjesi? Edhe pse jam në punë, që mbledhej lë karrocën, edhe thot djali, mami thot, dal të shikoj pa kush motoresh. Sidomos për ty njëra i të pëlqen shumë. Edhe thot, më që nga një motër, thot, po unë, se di emri, thot, po është këshu këshu, i themë unës motër Genta, vla. Edhe më thot, mua rriti shikoj, thot, se mblef unë, thot, në atë. Unë do doja këtu në përmjet kësaj, do më thënë video që ne jemi bashkë, që të falenderoj gjithë motrat dhe vëllezit që besojnë në Jezus Krishtin, që mos të kemi besim të verbër, po të kemi besim të plot me mendje, me zemër, me shpirt. Të kemi besim shumë, shumë të fort dhe të falim të tjerët. Mos të jemi vetëm dëgjues të fjalës, po të jemi dhe bërës. Unë nuk kam frikë kur ja u them të tjerëve. Unë nuk kam frikë kur ja u them. Në më thënë, hajë se jam e Jezus Krishti dhe du t'ja u them. Absolutisht. Do thoja që Zoti është ai që na mbron. Unë më tërgen ta kam qënë 7 muajshe në barkë i ndritin dhe 2 vjeqe vajzën në supë, kur më ka rrethuar rrupeja në prag të derës. Rrupeja më ka rrethuar në prag të derës dhe gjuha nuk më linde që unë të shpreja të thosha Zot çfarë kam bërë. Zot, më ndihmo. Nuk e dija, nuk isha futur fare në besë, nuk më linde, vetëm rrethoj u bëra e kuqe dhe nuk ma beson njeri. Nuk ma beson njeri më tërgen ta këtë gjë. Por unë në kujtesën time nuk e fshi këtë gjë që më ka ndodhur. Dhe unë po thosha, nga brenda nuk më lejon të gjuhën, thosha, një vete për të fjallët e mija ikën këshu, edhe më ka mbajtur për gati 30 sekonda, binte një shi, një stuhi, ka qenë 28 mars, 98-ës, mua unë nuk do të arroj kur të datë. Dhe kur ka ardhur puna, që më ka lëshuar, kam përplesur derën dhe kur ja ka dhe një shtime fort, vajza 2 vjeqe, djali 7 mojsh në barkut. Vajza tha, mami, nuk në vrau zoti, ku e gjeti ajo në moshën 2 vjeqe zotin? Ku, 2 vjeqe? Thash me vete, nuk e di që e pata, këtë të rënditje ka të madhe. Por, ashtu është shkruar, dhe pikërisht, faktikisht, aty ku rrinim ne, aty është vendi gjarprinjve, ka shumë gjarprinj. Dhe ato kasolle që kanë qenë stalla kuesh, motër Genta, unë në datën 29/10/2021, kam dalë të emisioni fix fare. E kini, po ta shikoni, qoftë në YouTube, qoftë në Instagram, po ta shikoni, ju do ta shikoni, po ka qenë Zoti ai që ka mbrojtur mua. Në shkurt të 2021-shit ka bërë minus 16 gradë. Askushi nuk më ka ardhur të më shikoj. Dale, kush kjo? A ka për të ngrënë, a ka për të pirë, zëmra ime sa s'po dilte nga vëndi. Ama unë kisha marë Biblën dhe thosha, Zot, po të ledzoj, po të këndoj, po të adhuroj. Dhe mora telefonin dhe i ndriti gati po ndërshën të fytyrën. Dhe thash, mora një zotrin telefon, ishte i pizzave. Të lutemi, thash, a ka mundësi të më vish pak, të lutem. Sepse vjerën e kisha aty me kunatë dhe nuk flasin, do me thëmë janë të sëmura që të... Dhe thash, Zot, a mund të pëndimosh ti mua, Zot? Po, tha, ku je? Në pilan vëndi, thash, dilë më dhe. Më ka dhe në 10.000 lekë dhe unë ka marë gjëra, një kam dhe në djalit për të ngrënë. Të shikosh atë video, nuk e di motra dhe blezër, po do prekeni shumë. Pra ndaj zem që jam një nënes provua, pa dyër, pa dritare, pas një gjë prej gjëje, dhe e në të tëra, unë i majnë më dhe në qimento.
bukën unë e mbaj në derë. Që bdija buk, dy, do me zënë, unë ku shikoj buk në koshat e plerave, një herë odhi njëra një buk të ngrot, e mora, edhe prura e hengra, e ndava, erdi dhe një tjetër aty që mblisë, dhe i thash urdhëroj, thash, të kam, po ti nuk e, s'ka problem, thash mirë, pra ndaj zim që, unë jam shumë smiritur, pra ndaj zim që unë nuk duhet të bëj betime para Zotit, sepse unë e di që një dit, nuk, do me zënë, kam shumë bimerkes, dhe kam shumë nevoj, prandaj thash për psikolog, prandaj thash që kam kaluar shumë, shumë gjëra. Mua më mundohë dhe fakti që djali bën 24-28 vjet dhe nuk e di se vetëm një herë ta shikoj dhe nërti i kje qetë në botën e Zotit, të kënaqe me të, të kënaqe me të, vetëm një herë. Prandaj them që jam shumë, shumë e migarkuar, jashtë nase. Prandaj thash që edhe pak zimi kur bëhet, kur të bëj për shembull që të bëj pak të pagzohen, nuk është se hajtë u futa në ujë dhe u fal. Jo, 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 ka shumë përgjegjësi, ka shumë përgjegjësi mbi spatulla. Nuk e bëj dot, domethënë që nesër pas nesër të më thotë tjetri që më po ti u pagzove, pse ke ndryshuar? Jo. Ne duhet të jemi të pasur në sytë e Zotit. Duhet të jemi të larë në gjakun e tij. Prandaj ne kemi parë dhe film tek kur na erdhi Kosovar me Jezus Krishtin që ai u kushtua. Jashtë masë. Prandaj se më tërgenta që Zoti të na forcoj në besim. Zoti lërtit ai që të na njohë më mirë neve dhe të trokasi në zemrën time dhe në zemrën e çdo besimtar. Unë ju përgëzoj. Amen. Është Zoti ai Perëndi shurbi para teve Zoti Adam. Ju kem për motër lëndikën e Adam. Për Ermirën, për Mateun, për Lindritin, Zoti sjellim para prezencës tënde. Përëndi, ti ke siguruar birin edhe ti thua që nuk kam siguruar birin, qëfar nuk do sigurosh tjetër ti, përëndi. Edhe lutem do që Ermia do të njohë ty, si Zotë edhe shpëtimtar, edhe Mateo. Gjithashtu, përëndi, lutem që gjithë dhimbjen ti do të kthesh në valle. Faleminderit që ti ke ruajtur, faleminderit që ata besojnë në ty, përëndi. Ne lutem transformojnë situatën. Dhe faleminderit që ajo ka një zemër që në falë, sepse vetëm prej teje, shpirti jo të shenjë, vetëm prej teje, përëndi, ata mund të falë. Përëndi, dashur, lutem që edhe Zotë ti të gjesh mjetet edhe mënyrën se si mund të gjejmë edhe atë djalin Zotë që e kalem në spital. Në di përëndi që ti mundesh të transformosh edhe të gjesh të vërtetën. E jemi në tëmë të gjesh, lutem dhe ti është të shenjë. Amen. Thank you, Zari. Thank you, Dr. Sally.